Kolubre! Çayını emleyin! Kameram şef de çayını emleyin diyor, çayı çoğu Ja, hitë sush kamira e më shef doj. A piki i këtyr ti më nga dojnë për para njëva? Rancë! Qa bo mëre ka zëri doja që bo që e një këtë më të nut? Qysh, ku janë burrat në i ki morë pare, plus bakshësht kemi dhonë, e kërkon hitësion. Glau ku ishe martu më kesh gru e fmi. Qysh, më rashtu doj, zot i ftyrën të amarrodh, zot i gjinozën të amarrodh. Pa, une me shmartu e të shatoa, une s'kam asë obligime. E ti qka ti tjetra? E, majki nuk u lajmrua. I kom shkru gjithka, i kom qup video, SMS-a, gjithka nuk u ka lajmruhet. Nuk eksiston ai, nuk po don me pat kontakt. Ti tjetra? Lëshmi. Ai ish vdek? Po shmëre? Mi lajmzeka. Që është marrë dhe ka qaj të thona, më si janë gjithë njërit? Valla, doj një avdet të provu të thirë, të shkruj të në rjetët socialit të lypë, kërkon hetë, jem shku në Svedi, e më thanë që ka vdek. E, kini ke shkuptu dojen, dojen nuk ka kontakt me ata njerës, une ves fotografitja u këmë qitë juve, ju vetët mi morë kontakt e mu lidhë me ta. Ja, e një mërë, e, të si zdi skorek. Zotit vraf. Pastrus. Pes njeri. E unë e më avshtyja, me avshtyja, me avshtyja u biti të shpia. I ke marrë paret. E ka marrë paret, për ju vetit me shkru aty në vet. Ala i lea për menen, hej. Hej, të pis dhoma të ves. Asio nuk ishi, jaja ka taka dalë, asio nuk ishi hest mira. A i kaldeni e pse ju kanë shu burrat e juve, a i kaldeni pro. Nuk i një trashme, asio. Pa doj, ta shi për jetën private, s'duhet më na akuzuti neve, së se cilje ka jetë private, gjithë kush ka një t'kallume. Ja, duhet se këtë du t'mi shenue, pse t'kanë shu e ty 4-5 vetë. Kaldeni? Muëm, m'kanë shu e se une kamarak më gatu shumë e kam pasion. Edhe t'ju gatuju, e që t'i kryp shumë, ja u këm pri shmelqim. Plos ju këm qitë vajtë nëzitë, për gjithë natë ka i pikë vajtë nëzitë në vesh, që kur deshqin se ata më tratoj ishin mund, shkë ishin me të tjera femna, edhe e kanë meritu, e që t'sha vajtë valë në vesh, ka i pikë për gjithë natë, mrena dhe ditë vej kur t'alës sha, as diopsia nuk dikit që ka i kanë ndohë, kështu që jëmë shtiru, ta shpori vetë, dojo knalqa, po mirëna me piktura, po pikturaj, Ho, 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 knalqa. E ti? Hej, ti të kokë shë shumë fani. Unë ku menu që vequrë jam të ashto. Une, 7 herë, vjeram, për shdo herë se e kumë qitë kafe, e kumë qitë pak marake. Se e to ishin ato amë kanë shua. Amo s'kanë mujtë me më qitë në gjëqë se s'kanë pota, e bashkë dëshmija dhe në veqë e kanë ditë pak se unë e më konë. Zotë, jo rëftë, zotë, jo shkatë rëftë. E te, a ke botë najse a me loqë se kërë këte dyjat? Jo nësë si bëj shabuk, se nuk di me gafuva. Edhe gjithë japë shabukë për pashtetë. Edhe cuf, ja? Edhe patorë të shpirti, po, ju me cuf s'ka cuf, po ja shpirti që tu edhe mo shkëjtë më në trabat. Alloj pa e vro, mëse losht, alloj pa e vro, mëse losht, gjenem këni me shkutria. E vini këtu i lip një lëgari i dojes, ta si s'nis korek ju, ju katastrofi, të këki terrorista, ke cirat dhe qisha të këki ju. E kanë lyp doj, e kanë lyp. Ti ke thonë hajti nuk konon. A pëmani fërt, a i shola kreti dhe si me hrabo me ketë pëmani mu fërt, në këm interesin tem, rrugën tem, mani mu fërt, a ko asko, jo që pëja pjell njo, e a pjella, e a bëj njo, e a gjoj njo. Haram të kofshim përët edhe bakshishin që ta kemë dhamë. A, se ti mërësh me ato harame halale, fërt ti i aje që i shkruun ato, është njo një zëti malë që jetë dinë zemre në bordë doje së fërë e ko. Doj, valohin. Diska dëqysh,
Vallai doj. Fort jeton pëlqy kohën e fundit doj, diçka. Dëshysh kom nisë pak më bo marak në tyje. Apo merë mu. Ta qëtë mirë, ti Ej, ki marak të pare, ej, doj, po që shoqe. marak të pare, ti doj, edhe një pikturë e jem, ja, minimum kushton 1.000 franga. Sa kështë i Alo, keqë. doj, Zicër, unë ja? jam kone para. Doj, a disa premtimet mi ke japa, a disa pare ti kom qua, sa foto, sa video ti kom qua të mia të intime. Nuk bën me mlan tash kështu. Unë ty du për një me. Valla, Shumë. ju dyja jeni të përla, jeni të përla, amo doja mu ma ka dërgu nozën. O E për no juve i m'ka vrok, thonë do që na gatuni, për që ej, allo i vrok, allo i për vrok, që ju dalë. na lumre ej, o terrorista, o ratoqiqa, na lumre. A një normal mërë juve, kështë jo mërë mërë juve, a një normal mërë. Bëllë të mira jem, dojë, Doj këtë kim të të të. keson, doj kim A, me keson, konë, kur ma ke me konë dërgu që jo mërë nozën. ty kush, me, lejti ato, ato jenë forë, unë kam interesin të tërka. Me konë një që ju merë dikush nuk vini këtu me lypë nuse të doja mësit një agen beha, nuk vini. Jo Jo as me burr, këtë syes burr, se dini nuk me, as jena me këtë syes burr. dini e për ju merë dikush Hajt qysh një qëtë në rënë të gra, qysh këtë një, jo, lidhje me muzikë s'kene, eq Hej, hej Pa që një muzikë dhe ta kalëzim qysh Nuk këtë nashëm, nuk Mo, nashëm mo, vëllë mos ta e lëshej, burra, oz mos e lëshej ju testoj, po tani bini pe testit. Hajde, hajde, vavo, vavo, den, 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 Zotë ju shkatëroft, zotë ju shkatëroft. Lidhje me kontaktë, lidhje me rritëm nuk jeni. Qa është aja kështë? Qajni të... Uaj, qajni të bëmëre, gëmë! Qajni të bëmëre kështë qashtë mëre, aja kështë mëre. Ani Hu, hajti, ju do të mu... Uaj, do të me ndonë rritmin, uaj, qik, do të me ndonë rritmin, do të mu thyje! Qfar të thyje me është kjo, shkë... Qërne që është këtë jetë? Qërne? Se për dani me testu dojen lajt, po dani me amor s'tyren, ha momentan. Hajde, hajde, vavo, vavo, den, den, kele, den, kele, Doj, Te që dua. atë mi që të qyqë dhe ndatë mi të qyqë. Alo, pa e është ka të rrëmë se lëft. Zotë i Shumë Evropë. Hot. Doj, mu së të të bashkë ka muna shkatruhe. Ne vedinve. Zotë i Evropë. No, dhe Te me mirë, zotë i Evropë. Zotë i kam i Evropë, mon e menë se ju pëlluni me... Pëlluni me ndjenja të dojës. E stit njerin burrin plak me këtë këtë. Para këtë poplet, zotë i kam i vrat. Njërë vetë a kojti, valla vetë, se për që nga s'pëdim se. Edhe vetë a kojti mu dredhu këtu nërsy neve që kishe po bëjdi qka.
Jema kajti për ju lash leksion, ju lash shkull. Natën e mirë, zotë i Evropë. Po doj. Natën e mirë. Kur s'kini më martue, natën e mirë, vejushka, kur s'kini më martue? Vejushka, keni me metë.